Marrëveshja është në fuqi, pak në këto dy elemente, është vërtet. Po, dy institucione kushtetuese me mandat që janë bërë, nuk i takojnë, ka qenë tjetër kush. Po, sigurisht. Po ju dham ishte pjesë e paketës me Kalister dytës, se e para kishte edhe presidentin. Për ne, për opozitën, pra. Fakti që rrin atje dhe nuk i askush nuk flet, as Rama, as Basha, do të thotë që marrëveshja vazhdon. Këtu ku nuk na prishet shumë po, pa më le të vazhdojmë ta punën se janë çun ata. Ju bëj pyetje drejt për drejt. A ka komunikim sot drejt për drejt mes Ramës dhe Bashës dhe çfarë synon ky komunikim? Mund të kemi një marrëveshje të re? Unë mendoj që e vetmja gjë që shqiptarëve ju shit si herezi në këto 29 vjet ka qenë lufta e ashpër mes liderëve politik për të fituar kapital politik. Janë marrë vesh me një tjetrin si dregji kur kanë dashur të bëjnë punë dregji. Dhe atë u kam thënë para javën ku vën që ju përgjigja zotit Balla, që ju tha më mirë djepja bosh sa dreqje mrena, kishte fjallën për gjukatën e lartë, i thash këta dreqjer, janë votu nga këta dreqjer që kanë gjengdu, pashka se dekretoshin formalisht nga presidenti, por kur këta dreqjer nuk u shërbenin këtyre dreqjerve, rëzoshin nga këta dreqjer, vetëm për të mulut gjithë drejt liqet që kanë bo këta me një tjetërin, në funksion të pasurimit të paliqëm dhe abuzimit që do galopant me pushtet. Me këtë logjikë do të thotë sot që këta do komunikojnë. Marveshje, po. Jo më kota e letra pare, 2 të 3 7 letra. As Romeo nuk i ka shkruar Julietës 7 letra. Po, çdo të thotë. Nuk e di se unë i shoh që kanë orientime të ndryshme. Dashuria e Ramës është më e madhe se sa e Romeos ndaj po, Julietës. Po fakti që është edhe publike, po. Është ka treguar që ai dy kitare, dy serenata vetë i bëni poshtë asaj ballkare 7 herë serenat. Është po, jeta dashuri që thashun për dy çunat e parë po. Tek reforma zgjedhore që u krijoi komision hibrid me parlamentarë dhe me qytetarë se ashtu i donte Mushka Drut për t'ju thënë ndonjëherë atyre, hajdeni se ne mezi po ju presim dhe është si fejese prishu që kërkojnë lajs për të rifejuar për zdytë, se të dy e kanë qef një tjetët. Pse e kanë qef? Janë të dy anë të sjetit problem. Të dy kanë hale të abuzimit me që do të thotë, se ka ende, ju e njifni shumë mirë. Unë nuk them që edhe Ramës, jo, edhe qeverisë. Do të them se, jo, kjo fjala e marrëveshjes në një farë mënyre. Të mos i duket vetja si kur po bëjnë e gjatë masa, e pravoj për deja 96 nuk e qenë e zgjedhje e vetme. Po. Dhe e vetme në orën 2 drekës. Po. Pra mundet që PD-ja po të kishe qenë pak më djallëzore, të ishte regjistruar në zgjedhje, të kishe quar gjithë anëtarët e komisionit, të kishte shpallur kandidatët, dhe bënte edhe i fushat për testuar se realisht ku ishte, shifte dhe sa para do të levronin nga këta të telefonave. Pra. Dhe shkëputej momentin e fundit. Mund të tërhiqe në orën 8 mjesit, me 8 mjesit, në datë 30, dhe për